10 lokale të vitit 2023 ishin në fokusin e diskutimeve të mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste. Në përfundim të saj, kryeministri Rama njoftoi se do të zhvillojë një tur takimesh në të gjitha bashkitë e vendit, duke nisur kështu edhe fushatën për zgjedhjet vendore. Pavarësisht se nuk ka një datë të shpallur nga presidenti i Republikës, ndarë dhe detyrat në bazë të këtij aktiviteti që nis nesër për të shtrirë në gjithë Shqipërinë dhe për të komunikuar intensivisht me të gjitha komunitetet, qoftë për qeverisë vendore, qoftë për sfidat e përbashkëta. Me zgjedhjet në mendje, duket se po planifikohet edhe buxheti i vitit të ardhshëm. Në këtë kuadër, Rama foli edhe për masa që qeveria do të ndërmarrë për të mbrojtur qytetarët nga efektet e krizës dhe inflacionit. Jemi duke finalizuar buxhetin e vitit të ardhshëm, i cili është dy fishi i buxhetit të vitit 2013, çka tregon se shumë shka ka ndryshuar pozitivisht në funksion të ardhmes vendit, por patjetër ky dyfishim i buxhetit është mbi të gjitha i bazuar tek domosdoshmëria për të vazhduar të mbështesim që të gjithë sa të mundet. Në vëmendje ka gjithmonë edhe opozitën, sulmi ndaj të cilës si pjesë e strategjisë elektorale duket se do të ketë si kryefjalë çështjen e financimeve ruse. Por për fat keq kemi një opozit e cila premton vetëm izolim nga bota dhe nga në tjetër është e zhytur në thesin e rublave. Është praktikisht fatkeqësi dhe edhe veprimtaria, edhe mënyra se si vepron në mënyrën të përditshme mbajnë erë. Në lidhje me këtë çështje, Rama nënvizoi se ka të tjera fakte që nuk janë bërë publike.